Tor, unë jam Stezi. Unë jam Eleni, bashkë jemi Stezi Eleni Zilfo. Sot e kanali jemi kemi pruar një super vlog. Si mund qikoni, e kemi vazhduar me një manjur të ndryshme. Jemi në Plazh. Po, pse erdi vera, ne mbarum shkollen. Unë kam provimat, po s'ka gjo. Si e të kemi mbaruar? Unë provimat i kam javën tjetër besoj. Pse akoma nuk nga kanë thonë gjo, po du janë javën tjetër. Gjo, përshëndeti. Përshëndete. Edhe jemi të kushurit e tona, edhe tani Eleni kostume do t'y në plajë. Kurse unë do hik me kërku një bikini, sepse e kisha një, po ishte pak i prishur. Ishte shumë e bukur. Edhe nuk më pëlqente, edhe tani do t'qëkoj me shikua. Këtu për Bibi Beatrice. Ali që bak të bja? Të zinjana. Të më të qa tuti. Përshëndetje. Zona erdha, tani do i dhej e do i jap karamelat se kam morë. Desha mi tërgut të qikoni sa të bukra. Edhe tani desha mi thë një gjë, Gjueli është i bo një prank Jenny. Është të bo tip një bukë edhe do një se thire të guys, nuk mbaj men si thire të një gropë. Është të bërë një gropë, mrapa do t'i vej pishirin cipë edhe mrapa kur do ullet do jetë kretë fantastik magic prank. Edhe kështu do tylet aty. Edhe besoj se janë aty mrena, nuk e di ka janë tani pritni. Nuk e di. Gjoqë të i hash karamelat. Shiko sa ka marr. Hajde, hik la durte dhe ta jap. Ka marr shumë. E? Ti mbythe. Nas ta shikoj. O guys, ujti është pak e ftofte. Prit, shumë. Është ftofte. Po. Jo. Tani guys do ju them një gjë. Jo, për Gjueli, jo. Shikoni stilin tim. Kështu verde me këtë sepse mafiat nuk i gjeta taljen time sepse unë i kam pasku ishim pak vogla ta se kisha në shtëpi. Edhe s'ka gjë vesha ta tezës. Jam pak si më thon. Të kështu, ngjyrë të ndryshme. O guys, un kam frikë ata, gardocat, se kanë emrin. No, kam telefonin, no, ti. Një, dy, tre vaj. O, guys, unë janë të morë telefonin veç për ju. No, Jenny, në kam frikon. A, pap. E, Jenny, boje pra boje. O, për njëti. E, për njëti. E, për njëti, e për njëti. E, shtë të u kanë lagë. Unë kam, unë një kam ftofte. Në kërë të telefonin në kërë. Shikon, Eleni. Ah, ka kose! Ke kase jetë? Janë të thonë se... Qënerë, më vështë jo! Që keni ka... Që keni jetë? Qënerë, pjerë, që fëtë mane! Se skërcau, e? Me shangue! A, Gjeni është tutal! është tutal! Ini tutal! Ini tutal! Më vështë të grefa, që bakë të dërë së skërcu, e? E, falim derit! Atëre, gajtë, su është, si me thonë, ujti është kashë, por në kam ftofte dhe po një, por në kështu, shikoni atë mbrapa, ne tani nuk do hi, po do hiki në shpitë se është vonë, është ora, nuk disa është ora, pëse kam heqë edhe oren, e, pu, edhe tani do janë tu heqë pishijat, nuk ti po shikojë të, po me vërtet ka shumë ftofte po ngrejeme, edhe do hikim në shpi, do t'lajemi, sepse kemi lagur flokat. Edhe me apa, nesër nuk do t'vi në plasë, sepse nesër e ka dhonë për shi. Po do hikim me një vena, shumë i bukur, nuk do ja tërgoj. Me e shikuar, do e shikoni kretë të videon, dhe e në funde. Tanto, mra për kësë kësaj klipit. Do, që, gajtë të një më të ngrejmë, se me vërte shikoni. Ato, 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 kam frika ta unë, paguri, granqi, dhe shtisja e ka lemrin, edhe kështu. Unë jam tu tha, tani do ju lej, sepse tani do t'jupin e shpisi, jo kam tonë do lajemi. Edhe, bodhe, këto mbare dita jo në plazhë. U kina la për, që, u kina la. Pritni, nuk më e bensituat. Do e shkry këto po mundemi, mrapa. Nuk e di.
Mirë mëngjes guys, Atene. Kjo është dita mbrapa. Ne dje ju kemi lënë se kemi qen në plazh. E mbrapa kena hik në shtëpi, kemi bër dushe dhe kemi hik te piadineria me hunger darken. Ne tani është ora 9:30 gati, edhe po hikim me hunger mëngjesin. Thuaj përshëndetje, mirë mëngjes. Mëngjes. Edhe mrapa, se të mbarojmë me hunger mëngjesin, do hikim në montanja, në malë. Edhe di çfarë ka, dro ka edhe park aventura, ata adventure park, sepse e mbani men kur kemi pas qef me hikë, por ka qenë mbythur, po shumë mirë. Sot po të ketë do e bëjmë bashkë, te 4, no, dro e bëjnë edhe mami me bami, sepse me thunë kotë. Edhe nuk tipo ju kanë kap, no, nuk besoj, sepse djetë e pjedinaria nuk ju kanë kap, sepse një ka qenë muzikë. Edhe nuk e di, por unë jam vesh kështu, këta pantullë të shkurtra, këtë triken këtu, Gjogjë si e veshti, Jordan edhe këpucat, edhe Gjeni me Lenin nuk e di pritni. Ne i natu i vetëm pas njëri. Bo. Unë i kam thonë mami, to mame, pas plashin këtu, sepse i natu hik në malë, që kemi plashin aty. Dje ata kostumin e kam blejt këtu, veç copën siper e kam paguit 18 euro, gati 10 euro, e kam blejt këtu. Ka shumë kostume shumë, por hetë. Prisim ata. Tak të mi. Tak të mi. Ne tani guys po i presim edhe do hikim. A no, jena ta. Do hikim me hunger me gjesin do ju kapi. Paci. A, Eleni nuk e ka bërë pse është aty me Gjenin. Po s'ka gjo. Drekene, është ora 3:30 edhe tani e jemi të pëzirë. Po, fantastik veni. Edhe do hiki mrapa mrapqë, do të bëjmë 2-3 foto se du tani do të bëjmë edhe onë ku mundem. Ku në ujti? Po. Në vërte? Po. Kam vapë. Ki vapë? Po. Edhe mrapa do hikim në shtëpi, sepse mrapa unë kam një... Kume si hiqë, mami?
darkën me shoqet e klasës edhe shokët e klasës. Po, sepse është kam mbaruar shkollën edhe ne këta gjëna këtu i bëjmë gjithmonë kur mbaron definitivamente shkolla. Quindi në klasën e 5, në klasën e 8, në klasën e Napa. Vabbè, kur është maturita, vabbè. Po. Lenja fare. Edhe shikoni sa fantastik pritet më këtu. Është shumë për shumë për shumë i bukur. Shikoni guys, kam hy këtu me kom. Piti, dhe këtë. Ati është Beatrice, s'u ka që ujtë. Ciao, Titi! Ciao, Bubi! Ciao! Shikoni që shesh? Janë edhe rovë tjera. Kam në shapka të ty. Se këtu është ludës, ka thonë mami thirete. Shikoni ka këtë tip plunë. Edhe ujtë këto është shumë përfonda se të uartë përti. Keni përvi shafkat po përfara të trajë kom sepse i kam kredh me plune. Pritni. Ka do i langë këtu. I ve këtu. Edhe po i ve i... No, asëm hikë! Keni dhe hikë. No, tani do t'y prap, si u ka bo Gjoeni. E, ma pëse u kisha bo kret plune. Guys, shikoni ku kemi, tani hyra edhe on po me robat. Ate, nuk ofte, shoma. E filte. Eleni sa ka të, kur sonë se kështu, edhe duken pa flop, guys i kamë, edhe pak do hikim sepse do hikim, të unë do t'hikim me hunger pizza, me shoshet e mija, me klasën time, Gjoeli me Izabelin, tani do bëjmë disa story TikTok, edhe më pa do hikim se, no, nuk jemi t'u tha, u jetë mirë, no, shesh t'u talë, po tha e t'pak. Guardate! Che schifo! E de... Yamua! E de... Ti scifri mi mappa o ne spino che di?